Mediat britanike kanë raportuar se një vaksin kundër virusit vdekjeprurës COVID-19 mund jetë gati brenda muajit shtator. Profesoresha Universitetit Oxfordit Sara Gilbert, e cila drejton kërkimin më të avancuar në Britaninë e Madhe për vaksinën, ka deklaruar se është 80% e sigurt se vaksina që po krijohet nga ekipi i saj do të jetë gati brenda vjeshtës. Në muajin mars, Gilbert ishte shprehur se vaksina mund të ishte gati deri në fund të vitit, por tashmë ajo konfirmon një skenar më optimist, duke qenë se testimet e njerëzit pritet fillojnë brenda 2 javësh. Pavarësisht paralajmërimeve se një vaksin do t'i duhet 18 muaj për t'u prodhuar, profesoresha shpreh se skenari më i mirë për një produkt që funksionon është muaji shtator, nëse gjithçka shkon në mënyrë perfekte. Ndërkohë me 980 vdekje të raportuara në 24 orët e fundit, Mbretëria e Bashkuar ka tejkaluar numrin më të madh të viktimave të regjistruara në ditët më të këqija të Italisë dhe Spanjës, gjatë kësaj periudhe pandemie, ku në Itali shifra më e lartë ka qenë 919, kurse në Spanjë 950. Ndërsa këto dy vende tani po shohin se shifrat e vdekjeve çdo ditë po bien, Mbretëria e Bashkuar po e mbyll javën me rreth 1000 viktima, por numri mund të jetë edhe më i madh pasi shumë vdekje ende nuk janë raportuar. Shpresa është tani që masat për distancimin shoqëror do të kenë të njëjtin efekt si bllokimet e Italisë dhe Spanjës, dhe numri i vdekjeve do fillojë të ulet në javët në vazhdim. Gjithsesi ende askush nuk e di kur pandemia do të ketë pikun e saj. Ndërkohë gjendja e kryeministrit Boris Johnson i shtruar prej një jave në spital pasi gjendja e tij shëndetësore u përgjegjësua nga infeksioni, prej 3 ditësh ka dalë nga kujdesi intensiv dhe autoritetet thonë se gjendja e tij është stabilizuar. Kryeministri është në gjendje të mirë, po trajtohet me kurat e nevojshme. Disa herë edhe është ngritur nga shtrati dhe ka lëvizur në përdhom, tha zëvendës i tij ministri i jashtëm britanik Dominic Raab.